Qoftë parlamenti kthehet në një palshemik avokatësh, jurnalistash e profesionistash të papur, atëre me namë. Basi populli është ai që i zgjedh deputetit, e këta e kanë dorë fatin e popullit. A është dorë të popullit që të shkapullohet prej disa demagogësh të i lëshue fatin e vetë në dorë të tjerëve që tjenë martizot. Këto janë fjalët e Ad Vicens Prendushit, një prej martirëve të kishës katolike i cili vuajti kalvarin e torturave nga sistemi munist. Jeta, veprimtaria dhe vuajtjet e Imzot Prendushit erdhen përmes një dokumentari të realizuar nga Tefta Radi, që pati premierën në Teatrin Ilirikum të kishës franceskane. Mjaft interesante është edhe korrespondenca e Imzot Prendushit me Kurinë Gjenerale në Romë, si dhe me Vatikanin për çështje të ndryshme administrative të fretërve të diocezës së tij, të politikës shqiptare të kohës. Në dokumentar është edhe dëshmia mbesës së Imzot Prendushit. Aja i donte shumë lutet edhe thonë që një pjesë të tacis që ka mund për natyre, për lullet e përgjësi, për gjithë shka, unë e ka mund ati të oaxha. Pas një verbimtaria të pasur një kontributit të madhfetar, letrare, adhetar,